Tu tu qa qao. Tu tu qa qao. Faleminderit, tu tu qa qao. Nuk keni nevojë mi përsërit, e muni me thonë në mënyrë t'juve. Veç kuptoni çka ka desh me thonë fjalia, okej? Okej. Do të thotë që po ta jap një shembull. Tung tung ciao ciao. Për shembull Po Dolce. ciao ciao me qëua. Dolce, a pse kur hec let buzëqeshje ironike ti veç të pse më pëlqen mbrëmjet, fillon, për gjithçka shembull? duhet më e bukur. Nuk ke nevojë me thonë në këtë mënyrë. Ti me Okej, thonë ma mënyrën thuaj që tonë. në fillim si është skena ime. Skena jote për shembull ti je tu Dolce hec. Marilyn. Je tu hec edhe je me ironi. Edhe ti më shpe thonë për shembull më pëlqen mbrëmjet Ecën gjithçka që let, buzëqeshje Ti më ikonike. thonë, Dje më kam mbrëmje, më kam pëlqyer shumë se në të mia, na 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 me vazhdu kështu. A e kupton? Në mënyrë tone. Edhe që është e O, mia se ki zemra. 3-4 sane me mësu veç. Më pëlqen mbrëmjet. Gjithçka më duket më e bukur. Po nuk ki nevojë me thonë saktë Ndalet kështu. mbi grillë? Qa është kjo grillë? Benita e pëskën tonë dhe i thotë kështu Ndalet që e mi grill. xhelozon dhe ruan Nuk pe di gruan që e on tij. grill, po të më Sepse e dën. Benita vazhdon t'i flasë Toni për presion dhe xhelozi me zë të vogël dhe e shikon shtrem Dolcen. Edi, po pse gjithmonë këtu ndodh fizika, Dolce ndoshta sepse më ndjek. Klapën e drejtë futet pa pritur. Jo, jo, ky është ajër VIP, nuk i fryn kujt. Bën sikur kontrollon ajrin. Kuptoni rolin Edi, a mund ta mbyll A dikush? shpjegom atë amin pak? Une, na dy pas kemi me kalu për mas këtyne si kalimtaras të. Na do të me nejtë sikur, Mos po, u shqetësoni. na jemi tu, e bëm një bisedë kot, na dy, Është thjesht edhe këta pak kalojnë. ajër i pafajshëm. Në gjatë moment që të kalojnë, na do më thonë, si kalimtar, okej, Thuj atëherë që to faleminderit tum tum ciao ciao. Hajde lexoj pak pjesën tonë. Okej, s'kena Do të thonë Edi, Unë pas na. Toni Benita mbrapa si kena në rasti, po e dëgjoj bisedën. Na jena tu bisedu dhe në moment, na e dëgjojmë bisedën dhe thomë, wow, Boll bre se jam të e ngu. këta kalojnë. Kjo nuk ka fer, a? Ty me ty bashkë, kjo është tani. Regjisor, juve treve këta me regjisorin bashkë, kjo nuk ka fer. Po ju veç qëre, unë jam aktor shumë i dobët. Kjo favor S'kom- juve. Po muj me kallëzu si shumë më Qa shkurt është, po pjesa. që kjo favor juve, ju fitoni. Hajde tonë. Edhe une, për shembull, në moment që unë të hec, do më thonë, e Dolce edhe Edi, ofër njëri tjetrit, na reagimi do të më konë mu po. Nëse nuk shit reagimi, nuk shit që do të më thonë këto. Çfarë reagimi? E reagimi do më thonë na Toni dhe Benita mbrapa si kërë më po dëgjojmë bisedën, na do të më ngu bisedën, amo na s'do të më nejtë, hajde pengu bisedën, na të thonë, pa hajde këto, hajde ngum pak bisedën, që që ki ato adin, hajde hajde shkum për mas. Ti luj, one s'du me ta op një rol, ti luj e rolin tënë, që si Benita, edhe unë të na me lujtë si këtu, ti dush më mësirë, ej, hajde, hajde, kështu që të fulë edhe kishtë, Ej, hajde, hajde ti më. Ti hajde ngojnë. këtu, hajde këtu, e, që, feks, a e kuptuve pak, prapërsisht. Ma ndej pas na me të picku unë e ty. A që... Me vjell ide. Okej. Regjisorin, a pa me ngu? Na kishin atë që, Hajde tonë që qysh me të këshysh tre. koncentroni pak. Kështu na dy. Është sa interesanti. Sa lezetshme, po inshallah e shohim që ta kuptojmë mirë mirë, Aj, që ta bëjmë bukur. Dikush më japur një tekst një Unë kum ja bërë që Unë s'kam qef Ti kështu. Unë e japi përafërsisht. Kështu kom e Vllai ma do na tregosh në E, një ta skenë? kuptove, ti me fjalë tua, ti të shmukon Edi. Si cilët më rritë rolin personal, jo Po shumë ka dihet Si qëlli jo teksti jam personal u të kalojmë në Po që more i vulgaritet. ki. Jo, në vulgaritet. Okej. Ti të shme fol me Edi i fjalë, për shembull, sikur ti që fol pak me italisht, fol. Okej, va bene. Po intanto ta Është mësojmë ma ne se real. s'di asgjë akoma se kam. Ma real. Nuk mendoj Ti që veç kjo është kuptu normal. esencin, edhe ti e kupton vetë. Po ta kishim parë në një skenë do ishte mirë. Qëra ti je i hutuar pak nervoz, okej? Çka me vesh more? Nuk mendoj që kjo Po është kjo thot normal. do çohet fustane, po ku Te do e çohet Unë nuk e di është kjo normal. Qa, a, okej, Me normal. fut me po, dajzën, na thosh. Dush me i qështu, Okej. okej? A mo dush me kuptu pak i Po, pse hutuar që- e pak nervoz, ti që të rëllë me lyt, i hutuar e pak nervoz, ti je dyshime. Qysh? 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 E, bravo, që thot. Qysh? Ma gjatë, mos ke. Edhe pak nervoz, ju kesh. Po ka dalë. Ej, që, a di shmush më? Sikur lapi që thova atë ta... Qysh? Ba, Ma se s'vëre. Jo, come no? ma fort, ma power. Qysh? E, bravo, u kry. Po, e. E, mirë, të letë, të kanë qitë letë. Pa qesh. Okej. Do i harroj gjitha e di unë. Dëgjoni, unë jam ma racional, do më thonë, unë do më konë ma neutral. Ma ma kam bo që, na i ka përshtot keve, se unë e kam zonin ma Po që si qa imagjinate? Mu më pas ka përshtot balla, si që... A mund të mbyll, a mund të mbyll e diku... Këta kam bo për me lujt na, mos me ra në rol dikuj tjetër. Këta tjetër kanë me lujt role, na du me lujt real. A kupton? Se veç fakti që Edit ja kanë lënë pak i hutuar, pak nervoz, e kanë kuptu se edhe në lojë ke i bën qëto sene. Momenti Gjatë Big Brother, ti je personazh legjendar. kështu. Luaj personazhin tënd. Okej? Personazh kryesor jemi ju dy. Që është mirë Labit, Labit ja kanë bo bash edhe fjali, dhe më thonë, tung tung çau çau në fund. Dhe më thonë, ty ti s'me lujtë rolin e budallës. Non stop, se që këtë. Jo, lojën e budallës, dhe më thonë, lojën e të shmendë. Bjere, bjere ato, bjere ku i ke, mos e ke. Ku i ke lënë? Kam. Nuk e di. Shqip një banor Oh, tjetër oh, oh, oh. duhet ta ishoj. Ku është ajo pjesë veç Këtu pak? lartë. Ajri fryn fustani ngrihet lehtë, këtu shtohet në skenë flutura që fryn nga poshtë. Një banor tjetër duhet ta yshoj. Duhet të fry ajër, thot. Poshtë fustanit tim. Skena, fustanin ajër nga fryma, me personazh stres dhe tekst të ndryshuar. Hyrje elegante, dhe më hen ti, sikur- jo, a di qysh? Si, duhet ta Marlin. yshoj, ishoj. Qe, ty ta kanë bo me flok si Marlin. Po. Edhe skena e Marlin që u Si, kona ja, po kush ti e do ta kuptove. ishoj? Jo, jo Marilyn. Marlin Morlo, është frëngjisht, se yja nuk lexohet. Po. Më falë, nëse Që e do me thamë thënë unë. ta yshoj? Një banor tjetër duhet ta ishoj. Pa se shqip ty, Ka dalë veç. është në klapa. Unë këtu me lëndoj, kishi se s'ti që të do. Nuk peshon e këto. Guarda qua. Ma shqim ka dhjes shoka buhet. Momenti, Ajri Momenti fryn, legjendar, Fustani funny. ngrihet, lehtë. jo, Këtu. momenti është funny, dhe më thonë ti... Momenti legjendar, Po, funny. funny. Duhet jetë funny, ha ha, Po, si ja bën. Okej, exact. atë ajri fryn, fustani ngrihet lehtë, këtu shtohet në sken flutura në fryn, nga poshtë qa flutura. Kur me folun e keq... Një banor tjetër duhet të ishoj. Kur gjithë thotë që është- Banor, bajma qash ishoj, se këto s'po e din. Lëshoj. Ishoj. A, e A, kuptova, lëshoj. a di qa? Ti dush me lujt pak uh, fix sikur ajo skena që kona Si, atje. po qash lëshoj? Është frymë ta shlën Kush do frymën. lëshoj? Ku e dinën që kam përgatit. A, e kanë bërë. po besoj që Po po. këtu thot një banor tjetër duhet ta lëshoj. Që të lëshoj? Dai, raga, cos'è? Jo, qëtu di banoj tjetër duhet Vllai ma, duhet ne ta s'po shlën, kuptojmë dhe qëto nuk shqip, po allora. kuptojmë. Okej, e qenë Një njëta. një banor. Ai fryn, fustani ngrihet lehtë. Këtu shtohet një sken flutura që fryn nga poshtë. Një banor tjetër duhet ta lëshoj. A, do me thënë do vinë ca flutura, Po na do- Jo, poshtë meje. vjen dikush e shlën atë frymën atë tani lun E, skenën. okej, Okej, benissimo. ku gjë s'është? Jo një banor Dolce, tjetër me pa këshyrë, fajshme kemi ne kemi kemi qesh. këshyrë ne. Këshyrë. Dolce e pafajshme qesh. Oh, kjo ndodh gjithmonë apo jam unë me fat? Ama unë nuk- Edi, jo me lexu. i hutuar pak nervoz. Nuk mendoj që është kjo normal. Okej. Kjo është normale. Veç po ja Kjo vjap- s'është normale. Po ja vjap një këshill. Ë Nuk mendoj që klopa kjo do është të normale. thojzat, është me kallëzu se qysh ka mu kon ambienti. Okej? Po pra, do jetë organizuar. Këto do një me, veç kuptën e fjalën dhe ambientin, mos e merrni fjalën fjalë për fjalë, ju lutem. Okej. Nuk e frin kujdo. Kja e ka kuptu. Ti qysh i bën, hajde s'të, hajde që të them, më fal. Jo, jo, kjo është ajër VIP. Nuk e frin kujdo. VIP. Kjo është ajër VIP. Po mu të vi për të qeshur. Ajt, unë pe ndjek këtë. Rolin kryesorën e Dolce e pasmi. Jo, jo, ky është ajër VIP në Jo, jo, ky është ajër VIP. Nuk i frin kujdo. Ti dush me xhelezu në se qysh ky çift është i mirë. Po, e, kënë se na... A mund ta Kishe na mbyll dikush budallëk. këtë ajër thotë. Okej, u bo. Mos mi që fustani dolce. Ah, punë, atër xhelozia kishe. Po, dhe se qëta se kuptoj. Shoje ma shumë, shoje ma shumë. Qyre, qyre fare fare mashkullit, që trajton. E, për shembull. Mos u shqetësoni. A mo dush, jo që që trajtën. Ti dush me thonë, qysh kjo është e mirë, edhe dush me përcjell atë që tonë. Unë po e Që di po ende. fa e mirë, po që edhe kjo shpe... E trajtën temën te kjo, se tema është te kjo. Lot, vdiqe. Do që e ka rolin bëm, Në ka komedi kjo. e gyp. Zikush ma më. Sot më thok, kam qenë më kallëzu ma shumë për të ta Okej. Tani, Po pse ne jemi O vetëm burr, ne, ka dalë veç Dolce, pak, ta Edi, dim Lavina. renditjen një herë, o bablek, se se na Jo, kërka. kuptoj një herë personazhin Ti tani lexoje renditjen. bene tutto. Që, personazhin Po, bene tu të nuk, Lexoje mirë. po ti duhesh me ditë kur del. Po pikërisht do ta lexosh gjithë, që ta Po, dish dhe krejt. ku futesh. E, veç pak, dëgjoni. E, lab. Lab. Lab, do të me fitu këtë sfidë, nga një kohë. Sa është marrë për mu. Nëse i din, po din bangë dhe po din me na jep men, krejt vet, hajde shko bëne O, Ludo, shko të përgatitë te, a ki me neva? Shko po, ja A, Ka okej. që me nema. Ë, nuk na intereson pikë parë renditja, ju. Shtine personazhin trup. Si. Do të me ditë se far personazhi keni. Ta mësojmë personazhin, tani i mësojmë tekstin. Më fal pse i veni na mbrapa. Hajde më, ej, fokus. Djem, fokus. The Seven Year Itch. Nice. The Hangover. E, personazhin njerë mësone. A e din qa o personazhi jëtë? Tip gjelusk? Fix. Xheloza! Gjeloza! Ti aty. Do që të këshirë. Mos më bëni për qesh, se do të duhet ta bëjmë bukur serio. Që të dali një gjë e bukur. Se andi është bjondo, e di ti si lëviz Sa bjondo. kena regjisorin edhe mos me fitu, është... A mo dëni me ngu? Se unë nuk më me bo kur gjënë Po, hajde. në t'ju. E do, e të kuptu gjën. Okej. Tashti, ju këshilloj me lexu një 5 herë ren, amo me mendimin e personazhit që e keni. Okej. Quindi un personaggio di Marilyn Monroe, che non ho capito un cazzo. Po, dësh me shtinj, dësh me lexu sikur ajo, okej? Po. Va bene. Lab, Po shumë frjeshta fjalësh kam una. gani, Ku i mbaj mend una? gani. A e ke kuptu personazhin tënd? Nëse, sa gjë e bukur. Eksakt. Tashti, lexoni me personazhin e juv, 5-6 herë, derisa të kuptoni skenën. Tash, personazhin e keni kuptu. Fillo dorë Lexoni, amo ju me fillu, në menën e Prit juv. një herë ta mësoj ta lexoj shqip një sekondë, Okej? ta lexoj Hajde. me veten. Go, What go? Wait one second. në menën e juv. Më pëlqejnë mbrëmje, janë sa fjalë që unë si kuptoj. Qa nuk kupton, unë e vita Më shpjegoj. pëlqejnë mbrëmjet. What is? Mbrëmjet, eh, Darkat. na, na, ne, Nata. nejat, nejat, Tush Edit. Më pëlqen. nejat. Mbrëmjet janë nejat. Nata, më pëlqen nata. Jo, jo, mbrëmje. Jeta e natës. Më pëlqen jeta e natës. Po, me dalë Më mirë djes, ta ko them s'është ashtu. studion, a kupton? Sa ashtu s'di. Më pëlqen jeta e natës, gjithçka duket më bukur. Po ndalet mbi grill, qa është grill se unë se kuptoj. U, ajo grilla e Marilyn. E, okej. Që do Bravo, jetë? Bravo, bravo, bravo. Si, bravo. si, si, vllai ma, qa po ndodh? E, okej, e kuptova. Dolce pa fajshme qesh. Oh, kjo ndodh gjithmonë, apo jam unë me fat? Okej. Do lexoj Lexoni vetëm pesë timen. herë. Unë do edhe lexoj vetëm timen. Okej, po. Tash e vazhdoj kjo, hajde. E di, e di. E ti vazhdoj. Shko më? Oh, kjo ndodh gjithmonë, apo jam unë pa, apo unë jam me fat? Jo, tash te ja ke kuptu fjalinë. E, Heqe fletën. edhe No, hin- aspetta, o, Ja, s'mund aspetta, ta shansi bëjmë s'kam, njërë me Tash fletë pesë që të- herë, okej. ta filloj Edi. Bëni jo, tash unë e bëj Edi me Benitën. hutuar, pak nervoz, ha. Nuk mendoj që kjo është normal. Daj, mos e thuj ashtu. E, nuk mendoj që është kjo normal. I hutuar, pak nervoz, nuk mendoj që kjo është normale. Hajde, thuje, thuje, thuje. Ku po Daj, shkove? Ri çtu bre. daj Edo. Nuk mendoj No, që no, kjo se është do e Edhe bëjmë ti, bukur, ti e do bën, far e, serio. këto pelon në improvizim. Po se di ky- valloj. Po si jo, nuk S'ka mendoj që di kjo është normale. Po thuj dhe, ti. Ha, nuk mendoj që kjo është normal. Bravo. Toni, Kumet. është vetëm ajër, ha, fizik bazike, ha. Veç pak se- se jam... Racional duhet jesh. Është A, kja të poshtë, Po, okej. ti, ti e ke tani. Okej, tash veç se unë nuk e kom mësu të amë, alo. Po ti vetëm thuje bre. Po thuje çik tani. Ka ha. dalë veç pak. Me Okej. një të psikologin. O, Me një kjo veç thua. ajër. Benita e pickon Kjo Tonin me veç një ajër. thua. Me kë- Po thom te fryma, jo pse kjo veç ajër. O Toni, ne po jemi këtu Racional. poshtë tani. Jo, jo, hajde. Po poshtë. Jemi poshtë racional, është vetëm ajër fizik bazike. Fizik Benita e bazike s'ki pickon. nevojë me thonë. Ti mos Okej. me thonë veç se e nën kupton. Fizik vetëm bazike. ajër. E, që ti me kuptu po. Benita? Kjo veç një pjesë e ajrit, Fort ku gjë. po ki qafë do që me pa pjesë. Në këtë mënyrë. Hajde, do me thonë. Beni. Po Duhet prit alo atu fol. Ato thonin, du Tash me... Benita. Qëre, unë ku tham, jebe si kjo veç ajër. Pa. Hajde aksion. Hajde pe, pe bojna, fol. Hajde. Hajde, Qyre Ed, qysh e xhelozon Ed. dhe e ruan gruan e po tij. t'ja një herë, nuk e Nuk, mendoj që kjo nuk mendoj që kjo është normal. Jebe si kjo veç ajër. Këshyre që xhelozon edhe e run punë e tim, se e dan. pak ma Benita vazhdon t'i flas Tonit. Bro, e tash vjen improvizimi, tash veç fol tash në isan. me fol. Benita Je vazhdon mirë, t'i po, flasë Tonit me presion dhe xhelozi, me zë të vogël në vesh dhe i shikon shtremb, Dolqen e mua. Dolqen e Edin. Po pse gjithmonë Ti vazhdon kështu të i fol ndodh këtij me fizika? presion e xhelozi e neve na kqyr. Nuk kemi nevojë, që ato që e Se na ki dolla. Ti veç fol, qatë qëtë, qatë qëtë menja, okej? Se ka impro me vete. Që më konë impro. Jo, këtu është ajër vip, labino. Problemi që i kanë shkru nuk i kanë bo me vija, për më kuptu edhe me ngjyra. Benita, vazhdon të flas me Okej. Tonin, ha? Ngelëm aty. Po, Dolqe Edi. Benita. Vazhdon të flasim me Tonin me presion dhe xhelozi, me zë të vogël dhe e shikon shtrëmbër, Dolqen dhe Edin. Ha, bëje skenën, Jo e dënë me lujtë. So Ju ne pra thash se që është, mbaruat. kjo veç ajër, fizik bazike. Po, Benita. Ua, dhe këtu po zihen këta. Që, a, okej. Tash ti kur t'jetë në ajër, ty të kallëzohet fiziku. Okej? Që. E ty që të shihen këmbët. Edhe unë du të me reagu që është veç pjesë Toni, e ajo fizikës kaloi. e Toni, jemi këtu bazike. poshtë, atë, ajo pjesa kaloi. E bëm. Okej, po veç kuptohet që tonë, okej? Po ta mbarojmë deri në fund një pjesë. Në rregull. Hajde, Benita, ti ki met. Ja, ja. Ka me i ce kaluar. Dolqen Edi, pse gjithmonë kështu ndodh fizika, për shembull? Është pyetje. Pse Po. kështu, pse kështu ndodh gjithmonë Si dush fizika? me ja bo si pyetje. Edi. Hajde, po. Dolqe Edi. Edi duhet ma bëj mua. Po. Po pse Po Mirë. pse gjithmonë këtu ndodh fizika? O brud, Hajde ti. Ndoshta sepse më ndjek. Jo, kjo është ajër vip. Jo. Nuk kam... Nuk ju fryn kujdo? Bu sikur kontrollon ajrin. Kam e pasur Ti duhet vështirë, kontrollosh ajrin. Ta si ke të kush ka? Ti të mshyna. Ja, kjo nuk a është ajër. mundesh, a mundet dikush me nalë që tërë, bre, Nuk jalo. i fryn kujdo. Eu, po në zenë dhe shpirti. A dollë që merr edhe e merr fustonin. Merr fustanin. Atëherë më thuhet Mos u shqetësoni, është thjesht pak pak ajër i ajër. pafajshëm. Ah, pritni, unë po dje diçka. Faleminderit, tung tung qa qao. Unë besoj që Dolce edhe Edi e kanë shumë ma vështirë sa unë e Benita. Unë e kam mos Po lehtë. pra, se ne kemi shumë fjali. Se aktor principal jeni një dy. Na jemi Okej. komentues, Aktor- ai ai tung tung qa qao. Aktor kryesor. Okej? Kurse ju Kryesori dënë më kësaj natës, fuck baba rëgës atërë ose gjatës. Okej, Unë po veç ku të ta pyetja gjejmë një racionale. fustan të bardhë vëllai i madh ashtu. E, ku ka Skena. mund fisetato fustan të Okej. bardhë? Tash ti, pe bojmë përsëri pe lexojmë, tani është në aksion në rol. Okej? Va bene. Okej, do më thonë le të rënë gjithkush. Okej, hajde hin pak edhe ti kështu. Ë, bëne për shembull lojën, okej? Po me flet se nuk di akoma. A ku gjës është? Ma pe, po e do duhet heci me mua. Veç të dyja do në një mësim, a? Okej. Okej, Për që harrova. Ku jam unë? kur ti je gati në gati. Shtoni një herë nga frymë më. Shikam komplet. Okej. Edhe bëni me birë kur i ki të senet e tua. Ne duhet ecim bashkë kështu Po. apo veç e veç? Hec, jo, bashk. Bashk. Bashk, Do më thënë jemi çift ne të dy. Qështu po ra, Okej. qështu po shihet. Edhe na E dy do? po në rol. Afër njëri tjetrit. Dolce në rol. Tani unë i them Edit më pëlqen nata. Miri ne, ose ajde pi atyt edhe heni, okej? Edhe na tim, ta kem reagimin e mirë. Një, dy, tre, go! Po ti qa me shtu bre që Me Brad Pitt. Qysh po si Benita? Çifte, çifte, çifte. S'di ma gjo, shkam. Unë jam thjesht një shfaler. Shfaleri i Merilinit. Më pëlqen nata. Gjithçka duket më bukur. Tung tung qa qao. A mund e s'pe kuptoj që E, ku Edhe jam? pastaj më çohet fustani mua. Daj se ne po po e bëjmë shaka. Na kena shumë improvizim. Po na, Kate. Dhe edhe ne edhe ne. Hajde të bëjmë tonën ne tani. Mundeni edhe me shtu puthje për me pas skenën më të bukur. Ane shtet Kludo. Te farë Kludi. Këto i kanë me dinozaurin. Ata e kam me Ja shpjegoj ma sani tani. Hajde, vazhdoni. A mo hesni, Dolce. Me siguri. As unë s'jam, s'ka gjë ti ndjek rreshtin. Po, ty ta ty më thon. Edhe do heci, momenti legjendar pastaj. Benita vazhdon të flas tunit, po pe di. Benita vazhdon të flas tunit me presion dhe xhelozi me zë të vogël dhe e shikon shtrembër Dolçen. Tash unë shtas po kuptoj. A më i më thon shembull ti nuk je xheloz A bën me të tregu unë? Po ato që Fiks. Bravo. Fiks. Ti nuk je të mbrojt Fiks. mu. Po. Bravo, qes. Çfarë tipi je ti? Pse kështu? Qashtu. A di pse kështu je? Unë e kam qef me pas ma shumë. S'pezgati shumë, A di mundesh, mundesh, s'ka lidhje. Ja, shumë mirë është. I dhove pikë, okej? A bën po? Po, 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 po. Po që fiks Se që kjo është. që sa se kuptoj isha unë. a- Tash ti, Tuni Benita mbrapa si kalimtar rasti. Edhe na dhe me thomë si kalimtar. Hajde këto. E, ngani, ju deli pe kuzhinës. Ngani mirë. E, sa, sa shumë duhet hecim. Jo, se na si kalimtar rasti. A, okej. A, e Po kupton? ku do më fry ajri mua, se direkt Hajde më se frinë, frinë, Ajri frinë, o to qëtu. edi ajri. Okej. Se që kjo pjesë. Okej? Edhe, nga, në moment që ti vje këtu, edhe vjen ajri, Edhe, Fu, e bëna gjesin qysh është në film, okej? Edhe na si kalimtarin këtu. Hajde Benit. Na përmas tyne do, a, kështu a? Ja, ja. Jeni se i personazhe kalimtar. Edhe kjo futet pa pritur. Ti për shembull të hongër fare ose bën diçka. Daj, A të kuptu? para gjithë. Asi që bani. Po fiks. Asi që bani. E, bravo. Hajde këtu. Prit, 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 ok, më duhet gjithmonë, apo jo mund me fata thu ti, atëherë unë nuk mendoj që kjo është normal. Vishte në nizaj. Unë nuk mendoj që kjo është normal. Ka dal pal. Na dy çifte jena. A i të kuptu? Është çifti principal, na jem xheloza. A e kupton këtë? Xheloza. Edhe tash mund Sa- të them sa Ajo xheloza. është fakt i ditur, Po të qështë e kam hajde. ditë sa mirë. Hajde. Hajde. Ka dole. E kam pas një atje me unë up, jo. cepin. Këta ta kanë me up, po po. Ngani. E do i të dirë. Tash na. Okej. Si kam afrik Tash na. Shi këto angër patatin. Veç pak edhe një. O, daj se na lodhët, se dhe i harruam ne. E jam ti shumë kia, po shë Shumë pra. Të kanë gjetë. Mor shabone sa të mirë. O, sa më pëlqen mbrëmja. Va, që olla. Gjithçka duket më bukur. Ua, të fort, hajde fort diçka. Jepi. O, no! Kjo ndodh gjithmonë apo jam unë me fat? O priske. pra. O e Benita. Na, Trovre. a kena munguar na Ore ti pse sa karamelet na Jo, jo, ti desa të bëjmë skenën, ti kimi qenë 10. Ja, ja. Kimi hongër. Po unë. Ule se s'jenë njëherë, o, o ti. Okej, na si ka ju si Ec ka let, veç pak. buzëqeshje ikonik. Okej. Na jemi Më pëlqen mbrëmje që s'ka Ne duket më kuptova. bukur, dalin mbi grile. Po këto senet A më pëlqen dalit mbi atë Po, atë do më atë thënë aty, sene. mua do e, edhe unë do ja bëj. Momenti legjendar. Oh, kjo Funny. ndodh gjithmonë, apo jam unë me fat, do të them ty. E ti do thuash, nuk mendoj që kjo është normale. Do jesh si, që ke Qa ka habitur. bëhet më kështu? E që ka bëhet. Nuk mendoj që kjo është. E, kjo nuk ka normal. Vllai qa ka madh është e vështirë. Derisa ta kuptojmë shqip. A mu tonë që ky shkrim A është veç shumë. hecja jote. Si. Vllai madh. Po duhet të ecim kështu ne apo si? Apo veç e veç? Okej, se ne jemi burrë e gru. Se kishte burrë Marilyn Monroe? Na e dëgjojmë bisedën, na ja të bisedu dhe na e Faler, si the ti? Faler. bisedën. Faler. Një, dy, tri, go. Shkëm të nej. Oh, më pëlqejnë mbrëmjet. Gjithçka më duket më bukur. Tash ori, vip. Oh, kjo ndodh gjithmonë? Apo jam unë me fat? E, qa është mërë kjo, kjo nuk ka normal. E, okej, qëtu ke, nuk e keq. Veç pak me S'ka gjë, entuziazëm. e, entuziazmin do ta bëjmë pastaj sa të Bravo, mësojmë. a mo e ke i salu. Po është tash mirë, ma E pra, s'ka gjë. Sa Okej, të hajde mësojmë përsëritim fjalët, gjithë o vlla. pjesë. Mos shkojmë krejt me bon. Va bene. Vetëm pjesë me Kujni pjesë. vetëm unë, e Edi, va be. Okej. Falë na fjalë. Folëm për Klodin. Kur gjë sa është? Klodi është shumë i mirë. Po, valla, e di, është shumë djalosh, po. Më pëlqejnë mbrëmjet. valla, i qa e bo, Gjithçka po, tash duket ti- më bukur. Oh, kjo ndodh gjithmonë? Apo jam Qa është unë me mërë fat? kjo kështu? Qa ka ndodhë? Kena munguar si ai more. Okej. Ore, ore. Okej. A Dolce, a po më dëgjon veç pak? Urdhëro. Unë të kisha thonë shko merre një fustan. Jo, jo, e, e, sa herë të çoj fustanin në desa ta bëj prit. Salida, ajo është plazh, plazh. Jo, mos e qati. Po na imagjino, aty E di imagjinata, daj. Hajde ta bëjmë se djersitëm. Okej, a do një herë? Hajde, se unë nuk kemi mësu fjalë Ej, për mend, dora po shprit. ka një është të ma kap kjo dorë. Ka të shok. Okej, tamam. Të mshtin ciklet. Në moment që vin këtu, do të mund dalë Gjithmonë- të unë. Ose mund të më thosh, shpish pak, okej? Mund të më bëni gjest. Okej, moment që vin këto, okej. Ore, mua që janë qore, ma keni stampu keq të... Qa ke hongër sot drejt? Na. Okej. E, Okej, drejt kanë Ti pas këtë masakrum fletësh. A nuk është? Edhe na veç do të më nis me folë, tash po më ka më kredi, okej? Po, ata alo janë të e lexu, nalu, bre, ti mos më shti me kesh tani, po të të më kesh. Janë, jo, është një grill që vjen fryma prej këtuit. Është ajo grilla di... Eksakt. Hajde. Si kanalizimi. Si, bravo. Pusete. Kur t'jeni gati, veç vazhdoni, na ju përcjellëm. Përmend drejt që ato... Më pëlqejnë mbrëmjet. Gjithçka më duket më bukur. Oh my god. Nuk mendoj që kjo është normal, o po. Që u ka bëhet kështu? Oh, kjo, kjo ndodh gjithmonë, apo jam unë me Te fat? e vrej, te ata. Fat. Se si ma bën, okej? Edhe të në ndëgjuar. Jo, ka dorë. Falsen, jo. Jo, jo. Para. Ai, vipi. Ai, vi. Nuk e fri kudo, ti djalë. Oj, A, nuk fryet kishe... A, nuk i fryet kishe gjithë kujna. Thesh, tash e kuptova, tash Jo, për kuptoj. Edhe unë e për kuptoj skenën. O vllai, ma ti e ke për shumë fani këtë po. E, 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 djalo, unë e pendjej, Mirë, faleminderit, hajde ta tum, tum, bëjmë ciao, ciao. Au, hajde. Ciao, Le, le bana, s'ka gjë, ha. hajde. Vazhdo, hajde. Më pëlqejnë mbrëmjet. Gjithçka duket më bukur. Kujt, ku e ku është Edi? E para këto. Më pëlqejnë mbrëmjet, gjithçka duket më bukur. U do më fry ajri, pastaj Edi, i hutuar, thot, nuk mendoj që kjo është normale. Prit se unë do filloj këtu, ngelëm këtu. Oh, kjo ndodh gjithmonë apo jam unë me fat? Shiko, është ajri i bukur dhe ambienti i mirë. Kjo nuk i ndodh çdo kujt. Jo, ti duhet të thuash atë të Edit. Po dhe i Jo thash, tënden. Jo, është kjo, nuk është një gjë normale. Nuk e mendoj që Mendoj kjo- që është, është kjo normale. Po, hajde. Pastaj fillon Hajde, Toni. Dolce, vish, a dush me lujt pak si në teatr, jo si Hajde, në kinema, shkojmë, se nuk i kemi jetë. Po pra. Okej? Improvizim. Total. Po qa duhet bëj unë? Jo, mirë. Veç më fletën mos e moni. Jo, jo, Regan, e s'dim fjalët, amo. Prit të sa të mësojmë fjalët për mos. Okej. Se po e bëj, no, duhet ta Nuk bëj me mendoj që fletë, kjo është unë s'di, normale. Raga, unë së... Unë harroj fjalët. Ky është problema. E një personazh, se nuk e harron. Improvizim. Që Benita të e bo. Okej, si dy... Veç mësoj fjallë për me, se qa nuk kupton fjalla. A mu më pëlqen shumë mbrëmjet. Mbrëmjet. Mbrëmjet ose mbrëmjet, që që thu të thuje në atë mënyrën tonë. Mbrëmjet. Pëlqen shumë. Mbrëmjet. Por, Po, prit tash. E, po që kjo nuk mendoj që kjo është normal, unë do më thonë bazonan në Në dolqen që ajri, thot kjo nuk kjo është ndodh normal. gjithmonë apo jam unë me fat. Po, Unë dhe pa ti shkruash. nga ajri. A, unë mend... Ti në ajri duhet të është, kjo nuk është normale. Jo, jo, nuk, nuk bazona në Nuk është ajri. normale, është Po ajri. bazona në fjalë që ma thot kjo mua. po dhe të ndikosh për fjallë. Po, e, po dhe, fix. Unë them, po kjo nuk është normal. Time, që i them unë, kjo është... Hajde, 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 hajde. Nuk mendoj që kjo është normal. Oh, kjo ndodh gjithmonë apo jam unë me fat? Nuk, ai nuk më përgjigjet mua që unë nuk jam me fat. Ai thot kjo nuk është normale. Vetëm po të vjen mend vetëm kur më vjen për shtrat natën, se kur gjë s'po as po blen as ku gjë. No, s'jam të e zgatshëm. Ja, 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 zgatë, zgatë, bëhet Që llom. që xhelozon edhe edhe rrugën. Faleminderit. Tum tum. Ciao ciao. Natën e mirë. A ka domethënë kjo që kam thënë domethënë jashtë? Po mara, që është? Ue. Faleminderit. Tum tum. Ciao ciao. Natën e mirë. E kena thonë dje, a? Edhe çaj që çaj to që del. Ma përpara në publik veç edhe po duke thonë edhe faleminderit. Tum tum. Ciao Ciao, ciao, natën. Ti, dush më ndiku të kjo. Hajde. Ku me të pjesë e jute. Qëto është e jamja, kjo është e do. Kjo, kjo ndodh, a unë jam me fat. Do më ndikush të kjo, po ndikush edhe të grilli, se je i hutuar edhe pak nervoz. I ki dy emocione në dy dikime. Dush mi përzi. Nuk mendoj që kjo është normal. Nuk Jo, mendoj. i hutuar, je pak menime. Nuk, konsh, edhe nuk pesha qëto normal. Po dhe nuk Edhe okej. nuk nuk mendoj që që kjo As është nuk, normal. me, nuk pesha qëto, no, bash me fjallë tua, bro. Buk falesh me fjallë tua. Okej? Fiks. S'pe shoh qëto normal, o burrë. Edhe i hutuar, po. E menon njerë. Reflekton, bam. Qa është të mësyn qështu. Okej? Që është Ed? Që është tonë? Na ke malet. Valla hiq malit. Mbrëmjet. Se më bukur. Okej. Qa bo? O, Dio! Po dio. Kjo ndodh gjithmonë apo jam unë me fat? Nuk po mendoj që kjo është normale. Reagimin du me mësu të Po, vazhdoni juve tani. Tash kjo. Jo, nuk Me sa. Rivin. Po, thashë në shtatë. Hajde edhe një herë. A mos kena ma, ma e zëshme që ke ju një. No, është e imja se unë kam më shumë. Mu, do të e, mos më dëshproni, okej? Valla i di sa të, të shtin tru mirë. Okej? Edhe që kjo Edi, pjesë sikur që shtu që shkojmë me lunë sikur po në një në geto, shikoj që. Po se kjo është geto. Shfalerje. Më pëlqejnë mbrëmjet. Çdo gjë duket më bukur. Kush me këshyrë? O dio. Apo edhe një herë, që edhe një herë. Daj se jeni tu tallë ne paso. Jo, jo. Po kina qaroj. A mo ka dal dole, bro, ta bojë. Këtë ka dole. A mo vini pip ma largë, si ju po vini me njerë, bro. Merrni pak ku. A ne, a dalim të Go News jashtë? Deri të ka pse. Da, jeni tu tallë me neve. Po jo pi këtu. E, Benit, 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 ti thuja këtina për ishtu i të sheke, sheke, çfarë çifti. Për shembull. Unë me taka. Më pëlqejnë mbrëmjet. Gjithçka duket më bukur. Oh, o dio, ç'është kjo? Jam unë- Jo, harrova. Kjo Vazhdo, ndodh vazhdo, gjithmonë, Apo jam unë me fat? Me ndëgju bisedën. Nuk mendoj që kjo është Me bo normal. gjeste për shembull, qëre? Pretosh? Vazhdoni. Okej. Tash ti, a u kryt do më thonë pjesa e shikimit. Që to, a pe bomi edhe Po, dy po tri ne herë, nuk ju ta drejt, bomi duhet shumë ju fort. drejtojmë juve. Ju duhet ta bëni skenën kur ne jemi këtu që unë mbaroj fjalinë e di mbaroj Jo, na fjalinë. jemi Jo, jo, Ju jo. direkt duke fol. Ju duhet pesh aty me nis marrë që të që. kupton. Ne ne kali... Na jemi kalimtar. Po dhe kalimtar rasti. Po dhe e na vim dhe që të që ju, ju na kaloni pak. Jo, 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 jo. Jo, jo, Po ju nuk se është tani pjesa... Jo, E shkej ka për me Joker ti. a keni po filmin? E, a keni po filmin? Jo. Ja, filmi janë, do më Nuk i thonë, na, fris kujt. jemi gazeta normalisht, E, vite 50-ta, e, e. jemi gazeta, edhe na jemi kalimtar, na jemi të nejt. E ju veni, s'mujna mu konë të kalimtar dhe me të këshyte në një bisedë. Edhe munoj, na të jemi Po, juve, na du e janë shumë palidhete. Ama ki bli Bugatin, ti s'ma ki bli Bugatin. S'ma ki bli Bugatin, çfarë tipi mashkulli ti. Bugatin vitet 50, va? Çfarë jete, çfarë çfarë jete është tu Bugjati, bugjati. Okej, ju sikur jeni me gazeta, diku. Çfarë jete është Eksakt. tu vëllai dolçes, marrë do të. Na shku me gazeta dhe të lezu. Apo s'ma ke ble Bugatti. Desa ti në rol. O, gati. Go! E, që e ke po që t'informat qëtu sot shumë, kam një dhudhi e keqe, vëlla Pëlqejnë qanë, po. mbrëmjet. Çdo gjë Prapë se prapë, qëtu jeta vazhdon edhe kur se don, po... O mio dio, kjo ndodh gjithmonë apo jam unë me fat? Dai, Nuk mendoj Okej. që kjo është normal. Okej. Okej, ma, ma, ma entuziazm. Që e boni mirë? Ke boni Se te shumë boni mirë, kështu. po. O, mio dio. Okej, mësoj qëto mos e marr fletën. Pa ore fletë, se ti do të pataka unë kështu. ma hangë shpirtin. Okej, nuk është keq, hajde edhe njëherë. A jeni tu tall? Po ta bar, ta mbaroj prapë se. Po ju ta bëm, Yes. po ju Yes, respekt ndaj me as Bugatin s'ma ki ble. Veç ti Çfarë bëm- respekti ki Që është e në drimi, i ki 7 Bugat. Do, e, hajde ta fitojmë me qëto. Ti me çto? Da, hajde ta mbarojmë një Okej. skenë. Amo Në skenën momentin ta që bëjmë ky thot, perfekt. Ky është Sken, tani e bëjmë skenën tjetër, skenën tjetër. Janë 3-4 skena, mi mirë, bo. ta mbarojmë një ta Edhe shohim si Një, del po deri qëto? total deri Jo, këto Pa deri fund, vlla, edhe ti edhe rrit apo. Se është një gjë shumë e shpejtë, është një skenë shumë e vogël që duket kaq e gjatë. Sa i kam. Po është e vogël, po ta bëjmë këto mirë. As një minutë nuk është. Jo, de. E kupton? Ta bëjmë mirë, se mi bo këtë për një herë, Gjithse. e, truni nuk ta përballon. Okej. Okej? Ai imi jo di sicuro. Me çto në problem është. A, kë, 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 kë. Qështu të kemi tonë, okej? Me gica. Okej. Go. Jo, jo. Edhe ata për lexojnë. Kjo është ajde. Po na jemi si gazeta. Vite 50 gazeta. A mund me fut? Si korrent, me punu korrent. Po dhe Ale, po. një, dy, tre, go. A, a pishe që të rast që pas ka Më ndodhur sot? pëlqejnë mbrëmjet, gjithçka më duket më bukur. Oh my god. Kjo ndodh gjithmonë apo jam unë me fat? Po fat for what? Nejse, vazhdoni. Dolqe mirë e po të tash. Nuk mendoj që kjo është normal. Me Ta thuash jutuar. direkt. Apo ndodh Nuk mendoj gjithmonë? se që kjo- Po atë duhesh me lënë pak ma shumë kohë, bro. normal. Atë duna me Ai lënë ka më shumë deri shumë. fund, vlla, të jo vetëm pjesën e tyre. Pjesa juve është e, kryesore. Të na nuk është Nuk i preokupare, kur ti je skena do bëhet kryesore. A ki po çka ka ndodh? Po ta bëjmë apet, se jemi 60%. Po se po ndalojmë shumë prete dhe pastaj ma thonë. Jo, ti dush me bë stop, edhe... Jo, kjo ka bu shumë mirë. Pyetje risposta. Veç ti dush ma ju tu. Dolce është perfekt e bo. Po, duhet ta kthesh direkt përgjigjen. Shtem me kejë pak pasharë. A do një? Shit, jeni të tallë. Vëllai ma po tallen me ne. Nuk mendoj që kjo është normal. Pret para veç pak, veç ta lësh ta. Okej. Kapi gazetën. A peshe pas ka pas ka ndodhur një ndodhi që... Okej, ej. Go. Pas ka ndodhur sot një ndodhi a Më peshe? pëlqejnë mbrëmjet, gjithçka më duket më bukur. Oh, mio Dio. Kjo do të gjithmonë apo jam unë me fat? Oh, mio Dai! Se po të kishit Ej, nuk kërkesh, pa të më mirë. Bro. E, do. E, no, no, vallahi O, rënd. Dio. Ta kryjmë qëtë pjesë. Pret, Tani nuk vazhdojmë. besoj që Apo kjo jam është unë me fat? Eksakt. Shpejt! Unë kom e shti për Dolce. Je, brud, u ti, Po. u tu. Edhe ti duhet t'ja bësh... Unë nuk besoj që kjo është Ose normal. prek, se edhe gjesët. Po, do të thënë, po, do të shllajm shikosh fizik. pse u çu fustani o burr. Oh my god. Oh, Nuk besoj që kjo është normal. Jo shumë. Ua, pas Jo ke me vesh të pru. Oh, Pas ke vesh I u pak. tu. ja, ko ke po brek. Jo, jo. Ate për bëjna pak edhe fani. Okej. Po dhe, me improvizim se kështu Jo, ke. jo, për brek mos bëj batalë. Jo, bë, Ku, çfarë bo, pas ke merë. Dai, raga, fammi seri. Do dali in xhelezershme. No vulgare. jo vulgare. Kjo më të më konë. Veç, këtina të të mja po një Jo, stele. po ky, të- o, a maroje, haje. Haje, jo s'mundem se po qeshim, daj këti. Daj mbaroj. Jo, po ma fani me Po kjo të dolë fani, kjo ka të Ai e Dolce Mary dhe. Po. Basa nice. Edhe pishtar. Daj hiqe bananen, lutem. Okej. Na gjeloza. Po, po, që. Hajde, hajde, po, E, sotën, hajde. mos u ndiko. Hajde, po kthehemi Fokus, hajde. fokus. Hajde një herë. Mos Ne, ta pra. ndikoni në rol, hajde në lëna një vet, vet. Ik. Ose të fal, qa dush, për me, se këso është problem. Po, hajde, Okej, hajde. Po, mëre. A dole mërë, bro? Okej, go, një, dy, tre. Që pas ka O, ndodhur më sot një pëlqejnë ndodhi, mbrëmjet, të ke gjithçka mahalla duket këtu. më bukur. O, Dio. E kjo do gjithmonë? Apo jam unë me fat? E nuk e di që tekst o bro, nuk im ka di me thonë. Bro. Pa sharë. Pa lexoje, ti Thuj lexoje. një gjë Po, tjetër, bro, pra. një- Të thuj një gjë tjetër, pra. Po ti nuk më dush me mësu veç tekstin. Po. Nuk mendoj që kjo është normal. Po, që kjo nuk është normal, ti dush mu reago të reagimi, ti koncentrof Po, kjo të nuk është dolqe. normal, Edhe thuaj gjin ti. fjalë vet. Okej. Po, po. Okej? Po kjo nuk është normal, thuaj ti. S'është kjo normal. Edhe dush Okej. më koni jo tu pak. Speshesh të normale. Kjo ndodh gjithmonë apo jam unë me fat? Je, kjo nuk është normal. A mos u këshir? As për me këqyri juve? Jo, Jo, këto. vetëm mua. Na jena kalitor, na ju këshyrë. Hajde, kjo nuk. Po, ne, unë jem ka e vrej që jeni të këqyrë, për që ata Kjo për ndodh këqyrë. Ja, gjithmonë s'ban. apo jam unë me fat? O, sa mirë po dokësh, po kjo s'ë normal, diçka. Jo, Sa mirë po s'ban. dukesh, ja. Se ti dush me reagu të dolqe, jo të na. Okej? Kjo ndodh gjithmonë apo jam unë me fat? Kjo s'ë normal. Nuk je YouTube, kjo. Please, ta thoj edhe labi pjesën e vet. Hajde të kucë... O, hajde, hajde të koncentrohem. Ta tjerë që. Mos na pengoni të lutem. S'pe marrë me se... Unë e boll për furi. Ka një krokodil, sepse është këtë gjendje edhe. Mos u ndikon. Të kanë dëgju ty në dhomë, krokodili. Pse? Çfarë s'keni gjë? Na brut kena me një krejt pit, se pron ka ndodhë hangover. Basta, u lodha. Ah, edhe brut kena mu vesh, më shumë, me lek në kry, që s'dim pse kena përfundu na qështu. Po, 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 po. Edhe të na për shembull, unë kam bë këshë ka krokodil ose Apo dhe është, të na duhet improvizim, bia hin si, qoka i bën lodës. He, që i bëni? Të bo, se kishte në rëllë, edhe në Fernando, që shkam ja bo kjo, e për kapën, e Fernando, kështë, këtë do me ndi. Që se lëshon hiq. Nga në si gjithë kanë qesh. Hej, apo thu, a... Edhe një xhaket. Yes. Po. Kemi si diku. Fernando! Hajde. Hajde ne. Okej. Mos unë kështu ku ta se, ti ndikofte situata e Dolqes. Okej. Një, dy, tre, go. E, a me jep që atë syza ti mua? Jo, me syze natën. Ne le unë se kam vënë syze tani. Se ju më bëni për qesh, o vlla. Hajde me jep Le, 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 mirë, mirë, mirë. Hajde, ku që së? Okej. Se nuk qinë emocionet. Më pëlqejnë brëmdo. Po, e ke. Kemi si Jersey Shore. E, ja, ja, ja. Merrni me seriozitet se kena me Ata humbë tjetë qështu. janë të gjithë gjithë veshje, e dijeni. Një, dy, tri, go. Më pëlqejnë brëmjet, gjithçka më duket më bukur. Ik prej grumu. O Dio, kjo ndodh gjithmonë? Apo jam unë me fat? Nuk mendoj që kjo është normal. Okej, m- a, Vazhdoni ju. Veç merr ku pak më shumë. O e do të toni, pa bërë nga kjo, të nuk bëhet kjo këtë. Ta krym një herë, dy herë, tre komplet. O, ka dalë se na jemi të kry, po emocionin. No, ta bëjmë të Po ne gjithë. do- Okej, Po. po të përfundojna një Bravo. komplet që po dalë. Se ne përfundon korë. Po vesh me provu si Po le bre, ta Si ta s'përfundon, provojmë se ne pak. pjesën tonë e bëm. Dëgjoj. Bëni ju tujin, Pandaj na pastaj... Ka dalë veç pak. Edhe unë e qëtash Apo më dëgjoni e, shumë e vëmendje. Kur të inçizohet një skenë, inçizohet skenë për skene. Nuk Mos na inçizohet lagë këtë këtë se reel. e lage. Oh, e bëre Na një ujë. skenë njerë, em, em, e, a di sho, struf, struf. Skenë të edit. Ta bëm që skenë real, edhe kur shihet që është, Që e, janë nisi me tu kal bananja. ka dalë një Po veç pse pak. gjithmonë këtu ndodh fizika, do thuash ti pastaj. Ato Edhe unë do fëmija them që ndoshta Dëgjoni. sepse më ndjek. Dolce, Ana hala koksh mi pra, fjalë. Dolce, e bojmë deri që kjo. Më gënë mirë ta bojmë mirë njerë. Ta bojmë deri me përqim bremet, në në në, ku me ta ja kjo ndodh gjithmonë, apo jam unë me fat. Po, është kjo pjesa e Okej, fustanit. Eksakt. Tash ti këtu. Më thonë, ti dush mi thomë gjatë, gjatë bisedës ku i tu ecë, dush mi thomë këtina, me fol me ta, edhe këtu. Jo e Po, ke më ndi pëlqejnë qëto. mbrëmjet. Eksakt. Gjithçka më duket më Edhe bukur, ti, pastaj më ndodhet qëtu- fustani direkt. Qëtu e ndalojmë na. Po aty e kemi ndalu deri tani o zemra. Ama do të më bo shumë ma mirë. Ta fuqizojmë qëto, tani A ti mund ke ta pjesa... bëjmë një totale, si Po s'po bro, marrim kështu, na në kuptoj, skenë, ashtu e ashtu kemi s'më e bërë 100 bojmë herë. njëjtë. No. Okej, pe bojna, për qefit ju pe e di që keni mua atu. Nëse u S'ka tomi që ta qëta, mbaroj, ta mbyllim një që ta E, marrim për ta vesh se ku lexoj qatë. jemi. se normal, skenat, Po pse vetëm këtu ndodh fizika, do thuash pastaj ti? Po pse vetëm këtu ndodh fizika, do thuash ti? Pse veç këtu ndodh fizika? Pse vetëm këtu ndodh fizika? Jo, pre Toni thot është vetëm ajri fiz Po, edhe ti do fizika thuash, po bazike. pse gjithmonë këtu Ka ndodh shumë fizika, do informata. ndoshta do them. Po, për sa të sepse Benita, ndoshta mos- sepse më ndjek. Pastaj Nëse- fillojnë këta. Nëse i bojmë 5 herë, ngoni mirë. Nëse i bojmë 5 herë, koncentrohemi veç këtë pjesë, e, e, e shtin trunin që më thomë e ke... Po sa shumë fjalë do them unë o burri i dheut. Rregull. Mos u shqetësoni, është thjesht një ajër i pafajshëm. Pse gjithmonë këtu Ama mos s'u ne bom na për një herë, kena, shumë kena mu gazit. No, nuk Ta ke bom gazit, pjesë. draga, keni tre fjali ju, keni dy O, fjali Jo juve. te one, po ta bom që ta, dolqe, nga Me mbëluq. flet në dorë e bëjmë, raga. Të betohem që unë ku ti bëj skenat, e bëj pjesë, pjesë, një herë në që zë një Si, pjesë. nuk mund të bëjmë 100 herë këtë pjesë. Po ta Unë e bëjmë, bëj më mirë në qoftë se kam një skenë, jo këtu. a je i sigurt? Si, Se kjo për shembull më Normal. kanë veç pjesa e hetimit më kanë shumë arrill. Okej? Edhe prit pak. Din, Nuk janë gjakuzi. Gjakuzi. Pa, pa, More i që sojna, si jo më Hajde, një a- aktore, ti tina jena. a të fokusohemi? Po, ishta kënyna skenën komplet Po pra, të dina gabime se nos kuptojmë, tona. po. Shembull, Qato- jo me Vetëm të na gabu, pa po unë e neve. di që kom u stopu, Ga. kom e gabu, po me Shumë okej, ngoni. Tash përsëris, ti ke bo klipe. E bën një herë, i përsëri 2-3 herë skenat. Do të më Ama përsëri ke një marrë skenë. ti, gjetë, gjeta. Sa kohë A i ke kemi? marrë toni ti, jo kena këto... ku, se përse që kena ku, A do se e që hash në atë mramje të u po. lutem. Unë e tham se nëse koncentruam 3-4 herë që ta shumë e bëm mirë, e, e bëm edhe dolmi të pjesa tjetër. A pe bëm qështu? Pe bëm 3 herë sakt, edhe e instalon se cili pjesën e vet. Na e kena nisë. Po, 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 po. A ta përsërisim edhe një herë? Pe që jo, a vesh bikini po të shoh. Hej, shumë, shumë nuk keni fokus hiç. Po më vjen shumë keq. Kena fokus shumë. Jepni, hajde Benishmi. Nuk mendoj që kjo është. Okej. Po bo monotone pak. Po bëhet, po qështu është pjesa e lojës. Okej, koncentroni me bo sa ma në rol. Një, dy, tre. Më pëlqejnë shumë mbrëmjet, gjithçka më duket më bukur. Tash kur ndodh çaj sa bam. Që tash ndodh, pap, oh! na shikim me bo këtë Po moment. një dio, kjo ndodh gjithmonë apo jam unë me fat? Nuk mendoj që kjo është normal. Okej, nuk është keq, mirë është. Pe bojna tash tjetrën. A e kuptu pak, prafërsisht? Në rregull. Tash ti po lym te tjetra pjesë. Më thonë, Që keni juve? Po, më thonë, nuk mendoj që është normale. Më thonë, une, në këtë pjesë, do në më thonë, është veç ajër, fizik bazik. A mu ti mu drejtosh mu që tu atëherë? Është veç ajër. Po, more, na si bisedë me ta. Do i thush Benitës, është veç ajër. Po na çka bojmë qatë në qatë moment, arrim që aty a Niente, unë akoma këtu vazhdoj dhe ti kështu. Se të më konë shumë shpejt. Është gjë shumë e shpejt që po e bëjmë shumë. Pero unë me Jinxa në këtë skenë, nove bregu. Po, dhe? Unë jo, se, jo, se na kur e këna komentu pjesën. Hall, hajde luj! U, të re po votë të mëngjesi. Oj hall, big je, oj hall! Benit, nga mirë. Ka pëshi. Kur thot kjo nuk është normale, edhe unë si racional. Është vetë Pasha zot derisa e bëjmë na kanë mushli edhe këto edhe këto shkojna. Po pra. Hajde o Toni, hajde këtë komplet, Për zotin komplet, jam komplet se na fshi, s'jena ja. këto. O, vllai ma, shi si po fshihet kjo? Krejt komplet, që? Edhe mua. Fals. Kopja. Hajde po javish pak. Gjyra fals. Që, du të më kuptu, se kur thot, për Po, shembull, raga, bëni skenën tuaj ju, se ne kemi bërë 10 herë. Po në rregull, tash veç ta shtim me kuptu si na të punu mo që skenë. Do të thot, Element. nga ne veç pak. O ton, ju s'pe Do e kujna bëni ju, punin. bra. Hajde, edhe Oj, pe za, pe kryna. jo ve, loqka jam si Jo, dëshmi... loqka jam e, loqka. Oj, veç pak. Qëre, kur tragan, kur... U kry, hajde. Se do stresohemi, do lodhemi kot pa bërë asgjë. Ja, Jo, ve zam se o teknik, qëre, one Ta që mësojmë shka me njërë reagu. komplet, pastaj të bëjmë teknika. Po, po, Çdo jo njeri se- pastaj e bën mënyrën e vet. Unë e tham, është fizik bazike, do të thot, unë do na me reagu me ta, se ju kemi pa që ju ka qu fustani, veç se ashtë si me kuptu që kur tham, unë këto këtë me reagu me një mënyrë. Jo, shumë okej, nëse më të mirë më me juve. Po pra, po ju vazhdoni se ju Po kjesë po ju nga, dëgjojmë qëre ku juve. shkon te kamera. Benit! Ej, ec me fol me njeri. Që se e para një. Okej, nga. Tash si që këna me bona. Kur të Më pëlqejnë shumë ngrënjet. Qa të pres? Unë tham, jo bes kjo veç ai fizik ti na jena të Më pëlqejnë këshyr. shumë Unë ngrënjet. tham këtu. A se ti kopësh për xhelozi, kqyre që sharu gruan e vete. Diçka më duket më bukur. Okej tash. O mio Dio, kjo ndodh gjithmonë? Apo jam unë në fat? Kjo nuk o normal. Edhe unë tham, është veç ajër, fizik bazike. Kjo është veç fizik bazike. Okej? Edhe ti më pickon më njëherë, fizik bazike, se unë e kum komentuar. Se qyre që Po pse gjithmonë ndodh këtu? Nga, a di pse lind xhelozia? Lind se unë e, i tham kjo është veç E ka dole se fizike. pas në edhe një rashtu na? Ja ti du je xheloz te one. Po pse ndodh vetëm Moment, te fizika? më pickon, pse unë Jo. e përmendi fizikun? Kjo duhet me Po, vazhdu po, atëherë me pastaj- tonë, atëherë pastaj më jeti. po. Po pse gjithmonë këtu ndodh fizika? Hajde bëj A di pse e tham qëto, se unë e kum Po pse komentu ndodh që këngët ke sa e në bashkë tua. tash? Ndodh se kësaj i qunë këngët, kështu? Ja, kom si Shumë qonë. fustani zemra. Fustani. O, po zotin e ku, po, hajt, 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 po, mo. Shmiri la. Ka dalë me veç pak, se s'po më bë. Ka. Reagimi jem është te pjesa fizikut dolqës. Edhe kjo më pickon për përmes xhelozies. Fal, fal, E kur fal, të fal. xhelozia, Po pse do të gjithmonë çfarë çifti këtu mirë. ndodh fizika? Po A e kupton? Po pra, unë e kuptoj, po po bëjmë. Kisme Që, po unë e bëra, po ti unale! Ka dalë. Që? Ju se ke për që ma E që di. ti mos reagon njerë. Rreq aty. Okej. Hajde filloj për qëtuit, ku që është? Po, jo Okej. filloni ju se ne Unë e kemi tham, mbaruar. është vetë, e tham, ju besoj se është veç pjesë e fizikut, kur gjë bazike. Qëre që sharun edhe e xhelozon gruan e ti, se e don. Ti nuk ja xhelozin ndaj me, ja dashni. Që sa ma ke premtu Bugatti s'ma ke blerë. Çfarë tipi je ti? Qëre Edi çfarë jetë ja ofron Dolqes. Nejse ma ndej me emra. Okej. Mirë ke. Edhe tash ti ndodhni. Se po Ja, atëherë mune, po pse gjithmonë ndodh këtu fizika? Ndoshta sepse më ndjek. E ke banorë? Jo. Jo, është ajri VIP, nuk do do kujt. Ha. Daj, a mund të mbyll A mund ta mbyll dikush këtë ajër? A mundet me nal dikush që tajrë? Tash ke vjen, kështu me dhe. Jo, tani e kam unë. Mos u shqetësoni, është thjesht një ajër i pafajshëm. Boll na ragë se do shkasim. Faleminderit. Ciao, ciao, tu, tu. Okej. A pe bojna pa flet pak? Ha, shumë mirë, hajde, tash mirë. Tash jemi në lojë, hajde. Okej, pret, përveç pak. Daj se po na fshihet fleta. Përveç përveç ta lexoj. Ai gori, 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 mos shaki kështu. Jo! Po pse gjithmonë Po pse gjithmonë këtu ndodh fizika? Daj raga se është budget, familj seri. Nuk mendoj që kjo është normal. Vllai madh, kur duhet ta shfaqim ne këtë skenë me fustana me gjëra me skenë? Nesër mas dite. Nesër? Po, bësh shaka. Impro. Hajde. Okej. Informacione. A bo pa emra, këqyra e çfarë jete i ofron asaj, po. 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 Ma mirë, se sa jeti do. Po, po, po normal. Se jemi pjesë filmi, none emra. Okej, kush do ne? Vlla, unë s'di me lujtë. Po pas do të lena ratë. Daj. Ari si na te kokë mirë. Brut, po veç pak. Lutna se o të mik. Hajde. Okej. E qështu që shkesh të bisedu pak me me atë kolegin tem. Edhe për me kem të punu pak... Oh, kjo ndodh gjithmonë, apo jam unë me fat? Kjo atë kënë me lujtë. A mos e nalni, mos e nalni. Oh my God! Ua, nuk mendoj që kjo është normal. Një be kjo është veç fizike, diçka bazike, edhe veç ajër është, kurgjë tjetër. Po, fol ti me ta, mos më kqyr mu. Okej. Po ti muni me të me më kqyrë. Okej, veç pak, ju se unë e komentoj. Fol, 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 Daj, rega, vazhdojmë, please. Ju se unë e posh. Se ndodh gjithmonë kështu fizika. Duket pa kuptim, a di pse se unë e kqyri. O, va bere, Po, hajde o Toni, hajde bre, o posh, madhe, Kur të bëjmë një skenë. Si frakë të me kapë. Nëse në moment që e kqyri, e rrotëllon fytyrën. Ky sa të hangër banane, po shpejt. Hajde edhe njëherë, go! Daj, rega. Hajde se mirë është. Po qa mirë, ju po bëni muhabet tani. Budall. U lodhëm. E, hajde se Një, dhe të. jeni. Hajde, jo, pash zotin. Okej. Më pëlqen shumë mbrëmja, gjithçka më duket më bukur. Edhe... Kjo ndodh gjithmonë, apo jam unë me fat? Një be është veç fizike, bazike. Bro, bi temën, amanet. Daj. Ka dole, bro, bro. Hajde, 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 hajde. Ej, ka një. Po pash qalloni. Po, fal, po grupi e të një. Du të... Kang me, bite, amanet. Okej. Më pëlqen shumë mbrëmjet. Gjithçka më duket më bukur. O, dio! Kjo e harrova. Kjo ndodh gjithmonë, apo jam unë me fat? Nuk mendoj që kjo është normal. Të qajë është, mos e kështu, se është pjesë fizike. Se Po pse gjithmonë ndodh këtu fizika? Po ndoshta sepse më ndjek. E shumë mirë kem të e bo, pasha zotin. Po, vëllai. Po. Okej. Okej, A duni me kryu, a? Po, normal. E po shka me bo, në veç me kqyrë honën. Ju na këshini neve, mandej. Okej. Jo, unë do vazhdoj gjithmonë duke ja bërë kështu. Ama mos e zgatë shumë. Ju vazhdoni bisedën, mbarojeni Unë atë. duke fshirë. Se ju s'po flisni me ne, po flisni Unë me duke Atëherë, unë ja bëj këtë. Okej. Edhe gjë, kur, kur të keni bosh momente, ose bën një shikim, ose bën një gjest që shtim Si, si, pa pe. Apo kupton? Po, hajde, hajde se shkoj banana. Edhe se kështu fol për shembull për Labinot Rexhën, edhe kështu bisedë. Oho, çfarë fustani. O, dio, ah, kjo ndodh gjithmonë. Apo jam unë me fat. Harroj. Unë nuk mendoj që kjo është normal diçka. Wow. Është veç fizike. Qa është mërë kjo kështu? Ato kush është? Kqyre kështë xhelozon edhe rin Beatrice, pa ti çfarë dashnie ke ndaj meje, çfarë respekti, as Bugatti s'ma ke ble. O, çfarë fustani. Wow, okay. Nice. Tash ju vazhdoni. Po pse gjithmonë këtu ndodh fizika? Unë nuk po kuptoj. Oh, ndoshta sepse më ndjek. Kjo është ajri vipit. Kjo nuk i do gjë kujt. A mund ta ndjek dikush këtë herë? A mundet me nal dikush që të kondicionera, çka hamumin është kjo? Mos u shqetësoni, është thjesht një ajër i pafajshëm. Faleminderit. Ciao, ciao, tung tung. Jo, faleminderit, tung tung, ciao ciao. Faleminderit, tung tung, ciao Edhe ciao. mos e ndrysho zonin, fal si labi. Faleminderit, tung tung, ciao ciao. Okej, hajde edhe një. Shumë mirë, ha? Nuk është Ua, po keq. më vëmin këmbët. A punën qato fjalë? S'po du vindër mu. Jo, ti mirë. E qysh i tha më Bugatti tha? Po. Tash sa ma ki premtu Bugattin s'ma ki ble. Në rregull, do muj me bon A më foli pak më, ja, a më të madhe me foli. Tata, Pak unë më të këtë madhe. banon Edhe se... pastaj uli zërin. Jo, me ma Ti dëgjojmë edhe ne kur të mbaroni juve. Që ta kuptojnë kur të mbarosh Po, ti se fjalën. gjithmonë dona me Këtu ndodh me fizika. dona më ndiku te xhelozia, veç çto kam e punu unë. Shumë okej. Do të thonë ti që je xheloze dona më ndiku. Jo bezam mos tani, okej? A bezem mos tani. Hajde. Hajde. Do të pak impro se problemi që me fol ashtu është del- del s'ku me lexu. Bash si vjersh. Po. Me Hajde. mujt me me Edo! A mos e regjisor ku ta përmend Bugattin, po okej, pe marrmi që të rrezik, se normalisht kjo është skenë e viteve 50-ta. Po pra, do jetë një skenë antiko. E, a nuk, nuk shkon për Bugatti. Po s'ka lidhje bre. Jo, ki pas Bugatti edhe në vitet 50-a. Qysh ki pas? Bugatti aty që sa ekziston? Okej, hajde moj, se nuk e di. Bugatti, Bugatti. Qenë shumë mbrëmjet. Gjithçka më duket më bukur. Që ndodhi më? Kjo ndodh gjithmonë. Kjo ndodh gjithmonë, apo jam unë me fat? E, kjo nuk ka normal. Që ndodhi kështu? Po veç ajër është, kjo është sen Po, fshi. fizike, bazike, diçka, diçka me... O, dio. O, dio. Me vetë se e don. Ti çfarë dashni ki ndaj meje? E, po, As veç nuk e më ca ose... run. Po s'ma ke premtu Bugattin, as nuk ma ke ble Po, Bugattin. zemër, po, po shto No, është... jo. Po, anë, anë, se bisedojmë pak ma vonë, okej? Po pse gjithmonë ndodh këto fizika? Po se ndoshta më ndjek. Nuk e... Duke këtë ajër i vit. Shkjon gjithë kujti, nuk i fal. ndodh kjo. Po dhe kështu do. A mund ta mbylli kush? A mundën me nalë dikush që të kondicionera qa hamomin është? Oh, mos u shqetësoni, është thjesht një ajër i pafajshëm. Falë tung tung qa qao. O, lot, ti. Okej, hajde një herë. Po Po, pse ja, të gjithmonë vetëm këtu po e ndodh bën. fizika? Mirë këna folë së, më kukun keq. A, do më thonë, pse, këtu, pse gjithmonë këtu ndodh fizika, që ajo kishe fizika, që ajo, që ajo Po, Apo dorë që ti e fundit, mos u qesoni. Është e thjesht... thash, e thash, ti e edhe fundit. ti e i fundit, Po, Labinot apo jo Rexha. para fundit ti e. Po, e thash unë, mos u shqetësoni, është thjesht një E tha, ajër i tha, pafajshëm. Amo ti që ashtu si kur hut,